sulmit që ndodhi të premten, filluan të përhapen zërat edhe për ndryshimin e regjimit, filluan të përhapen zërat gjithnjë më shumë se ku ndodhet lideri suprem. Ku ndodhet lideri suprem? Në shumë media unë lexoj që është zhdukur, është izoluar, jeton në Moskë e ministrit jashtëm të Iranit duket më shumë si një përpjekje për të gjetur një hotel të mirë në Moskë liderit suprem. Një hotel të mirë Kameneit në Moskë? Se sa një përpjekje për ta futur Rusinë në një valle shumë të madhe. Besoj që Irani sot është më i vetmuar se kur, asnjë aleat nuk e ka mbështetur, askush deri më sot, as grupet që ai ka financuar prej dekadash në rajon, nuk kanë shkrepur një plumb vetëm për ta mbrojtur. Pra kemi 10 ditë bombardime të Izraelit kundër Iranit. Po. Irani ka qenë shteti kryesor që ka financuar grupimet armatosura në rajon. Po. Dhe deri më sot nuk kemi parë një plumb të vetëm të goditur në mbrojtje të Iranit. Dhe vetë Irani nuk ka goditur, si shtat Pentagoni, asnjë predh kur në qytetet e tij bëjnë nami me B-2, me Tomahawk, me bomba antibunker. Pra nuk ka kapacitete Irani, po thoni që t'i kundërpërgjigjet. Unë besoj që as Izraelit as Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ka kapacitete të kufizuara për momentin për shkak të bombardimeve, po është e parë një dilemë jo të vogël, sepse kush është dilema që ka Irani? I mëtejshëm ushtarak, ai është i vetëdijshëm që nuk ka fuqinë për ta përballuar. Përballë një furie ushtarake SBA Izrael. Dhe ndaj dhe reagimi i vendeve, le të themi muslimane dhe arabe, ka qenë shumë diplomatik. Diplomatik dhe shumë i kujdesshëm në fakt. Nuk duket shumë i ftohtë. Anën e kujt po mbajnë. Kanë bërë deklaratat e duhura dhe ata që duhet bëjnë, sepse ata kanë opinionet e tyre të brendshme për ta mbajtur në kontroll, thonjza. Dhe është mbytur me kaq. Kemi rastin e Sirisë, që është një heshtje olimpike. Heshtje olimpike. Heshtje olimpike sepse drejtuesi i Sirisë është një Benjamini Turqisë dhe pavarësisht një historie marrëdhënie shumë të mira Sirit-Iran, me ndryshimin e regjimit në Siri, edhe kjo valvul duket se është shpryrë. Veprimet e Izraelit kundër Hezbollahu dhe kundër Hamasit në terren prej 2 vjetësh tashmë, duket se kanë bërë punën e tyre për t'i lodhur ushtarakisht dhe këto grupe. Dhe si thash, asnjë reagim nuk ka deri më sot në mbrojtje të Iranit, në mbështetje të Iranit, dhe nuk besoj se do të ketë. Pra ju thoni Irani është i izoluar nga të gjithë një më tepër është i izoluar dhe besoj që më shumë se sa... Nuk ka asnjë shtet që mund t'i vijë, as Kina, as Rusia, megjithëse do ndalemi këtu? Kina nuk është një shtet që përfshihet në këto lëvizje të mëdha ushtarake. Nuk është në qasjen e Kinës që të ketë një konfrontim ushtarak apo pjesëmarrje. Kina është, le të themi, shteti më interesuar që linjat tregtare të mos dëmtohen dhe politika e tij e butë e penetrimit të funksionojë në mënyra të tjera. Për sa i përket Rusisë, unë besoj që valvula e Rusisë është tërësisht e mbyllur në kuptimin e përfshirjes në këtë rajon. Në një farë mënyrë Rusia është lënë të merret me pjesën e Ukrainës. Nuk besoj se do të ketë asnjë lloj angazhimi. Pra Putini nuk do ketë asnjë lloj angazhimi në Iran. Në intervistën Ka një ndërhyrje zoti Zaloshnja se mjafton regjia, po. Thjesht në intervistën që bëri zoti Putin e tha mendoj unë qartë, para 10 viteve i jemi ofruar Iranit dhe i kemi ofruar ndihmën dhe asistencën tonë që t'i krijonim një sistem ajror për mbrojtjen e tyre nga situata të tilla. Nuk dëgjuam asgjë nga ta, kishin vetëm interes të blinin raketa nga ne. Në raketat për shitje i kemi, por ne s'kemi dëgjuar gjë, nuk na ka kërkuar njëri ndihmë. Kjo është nga goja e zotit Putin. Pra i ka larë duart Putini me Iranin. Kjo ishte përpara se të ndodhte sulmi. Duart nuk i lan aq kollaj, se pastaj ka interesa, janë pika tensioni, pika presioni. Po në këtë rast... Do ndalim, zoti Ayazi, para se të shkojë te Zaloshni. Unë do të thosha që së pari besoj që u realizuar në mënyrë të nightmare ose ankthi i madh i Iranit që Shtetet Bashkuara mos hynin në luftë bashkë me Izraelin. Tu në këtë pikun do të citoja sot një fjalë ose më saktë një intervistë sekretarit shtetit Rubio, ku pat shumë kujdes të thotë që ne jemi në luftë me Iranin, ne jemi në luftë me popullin iranian, ne goditëm vetëm objekte ushtarake. Ky nuk është akt lufte. Dhe kjo ishte shumë e... Pse u kujdes Marko Rubio për ta teksuar këtë? Sepse të hapësh luftë me një kom të madh, domethënë ka shumë më tepër, domethënë shumë më tepër pasoja, kështu që edhe në fakt edhe operacioni i tillë ishte.
operacion ishte precise strike. Operacion kirurgjikal, siç e quajtën ata. Për atë dhe në fakt mësejimi të kjo pikë vërtet ishte impresionuese diçka nga ana ushtarake, që ato mbasi bën kraterin. Pse i quani impresionuese? Sepse mbasi bën kraterin me këto bombat që quhen bunker buster. Ato lëshuan edhe raketat Tomahawk që binin po në të vend në mënyrë që të bëhej maksimal efekti. Domethënë shkonte sa më shumë. Ta rrish ajo që kërkonin. Të që unë së di kanë arrinë. Është 80 metra ku shkon bomba. 80 metra, po tunelet janë deri në 600 metra si pas ekspertëve. Dhe radioaktivitet për rreth nuk ishte ama. Kështu që ishte një koordinim shumë interesant. Teknologjikisht ishte vërtet diçka. Që e bëjnë vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më shumë se kushdo tjetër. Do besoj me që se jemi këtë pikë që Shtetet e Bashkuara dhanë një mesazh edhe për tjerat, jo vetëm për Iranin. Dhanë një mesazh edhe për tjerat? Pa më të vogël dyshim. Çfarë mesazhi mos harrojmë që sot. Këtë tentuan të kërcënonin në thonjza me këtë gjë. Nëse mundem për 2 sekonda. Janë të paktën është një luftë e hapur që është lufta në Ukrainë, që është luftë e vërtetë. Dhe një luftë tjetër që është Izrael, që është në Tajvan. Dhe në Pra janë Tajvan. 2 fuqi të mëdha të cilat